Komisioni Pavarur i kualifikimit ka hedhur këtë të njëjtën shortin për 11 prokurorët e prokurorisë së përgjithshme, të cilët do të nënshtrohen procesit të vettingut. Prokurorëve të cilët do të kalojnë në si do të përzgjidhen nga 5 dosje, të cilat do të kalojnë në skaner nga ekspertët e Komisionit të Pavarur të kualifikimit. Shorti i përzgjedhjes së dosjeve nisi në orët e para të ditës dhe e pranishëm në këtë proces. Ishte edhe vetë kryetaria e KPK-s Genta Bungo. Por të ardhur në ndihmë komisionit, prokuroria e përgjithshme ka ngritur 5 grupe pune, me nga 2 prokurorë të cilët përpilojnë raportin për çdo dosje. Kjo është faza e dytë e kontrollit të dosjeve, ndërkohë që në fazën e parë u kontrolluan drejtuesit e lartë të institucioneve të drejtësisë dhe kandidatët për Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor. Rezultatet për të kontrolluarit e parë pritet të bëhen publike në fund të janarit, në një seancë të veçantë që do të zhvillohet në Komisionin Pavarur i Kualifikimit.